kohë kruciale presidenti vendit. I was the president of this country in a very crucial period of time for Kosovo. Koha e bisedimeve me Serbi për çështje statusi. It was the time where Serbia and Kosovo had the dialogue for the status of Kosovo. Dhe ku mu vesh delegacionin e Kosovës. And he was the director for the delegation between Kosovo and Ka qenë një kohë që i kanë pak vite prej ndërprerjes luftimeve të përgjithshme. it was a short period of time from the war, like from the beginning of the war ending to Kosovo. Dhe natyrisht paqja ishte e nevojshme për gjithë. And of course, peace was the crucial point for those delegation. Për ne që dëshonin paqen ishim sepse ishim në pjesën e sulmuar thjesht me viktima shumë të. For us, peace was a crucial point for us to in those dialogues because we were end of the war and we were the victim part of Dhe pjesa tjetër për Shudi nuk donte paqen. and the other part for our curiosity, they didn't want peace. Dhe bante obstruksione të vazhdueshme edhe procesit bisedimit. And they were like upcoming and maybe postponing the delegation through putting conditions in order Po ne not ka to. qenë tepër e rëndësishme se kem pas një mbështetje të fuqishme ndërkombëtare. And it was very important also for us. We had the support of the United States during that time. Not only the United States, but everybody. Yeah, everybody, like the whole world. movement. Ishte alianca e NATO-s dhe ishin vende të fuqishme që na kanë ndihmuar. Yeah, it was NATO and other important countries throughout the world. Dhe mbi këtë bazë të investimit për paqen e dëshirojmë të falenderojmë gjithë ato vende dhe rinin atyre vendeve që ka qenë edhe ushtare në Kosovë. Also, we are really thankful for those countries and their youth also who invested a lot in Kosovo. Also, those countries that supported us a lot. So we are really thankful for them. Kemi shumë miq. We have a lot of friends. Ka dhe oponent. Also opponent part. Serbia mundohet ende me Rusinë të bëjë ato. Yeah, Serbia is trying to even make a deal with Russia in order for them not to support us. Nuk jemi larg zonave që ndodhen vërtet luftime të përgjithshme. We are also not far away from the areas that have a lot of wars also. Po dëshirojmë që ai konflikt kaq i rënd që është që të përfundojë. But we also really hope that this big conflict that is happening there to end. Njerëzia ka nevojë të rrohet me tema të rëndësishme në qëllim. Human beings, they really need to discuss about very important topics Për të ardhmen e fëmijëve tanë, për të for ardhmen the e future of the gjeneratave pas children, tyre. for future generations also. Sepse lufta nuk sjell kur gjatë tjetër. Because war doesn't bring anything good in this. Prandaj në këtë mekanizëm kaq të rëndësishëm e quajmë mekanizëm Federata e Paqes Universale, besoj se keni gjetë vetëm kuptimin e idealeve që ka. So I really believe that through Universal Peace Federation, you really found this kind of support and this strong ideal that UPF has. Përpjekja për familje të shnosh, So in order to create a healthy family, për solidaritet, për for zhvillim, solidarity, për zhvillim, for development of për country, qeverisje të mirë, for good governmental, për pozitë shumë të mirë të rive for youth people also, their investment and their dhe për position in the perspektivë të society, tyre. and for a good perspective of youth. Ne kem pas takime të shumta edhe me qendrën në Seul, po natyrisht edhe Federata e Paqes Shqiptare dhe e Kosovës janë seksione të rëndësishme të pandashme këtij procesi. We had a lot of delegations also and meetings in Seoul also, together with UPF from Albania for these topics. Secila lutje për paqë don edhe investim, jo vetëm me lutë. Every prayer for peace needs a lot of investment also. Not Ne kem only pas praying. një shembull të veçantë se nga ky vend ka lind Nën Tereza. We had a very big example from Kosovo here, and Mother Teresa is from Kosovo, so her investment is known all throughout the world. Babave të There skeqes. are two parallel of the evil. Është bardha e zeza, e keqe e mira, dita dhe nata janë Yeah, konceptet we know tashme. like black and white, nighttime, daytime, so these are the opposites of Unë jam evil. shumë i lumtur që shoh tash të ri si kur ju që keni ardhur nga vende ndryshme në Kosovë. I am really happy that I see young people coming to Kosovo. Sikur që shumë të ri tonë që janë nëpër botë. Also, as young people from Kosovo, they go around the world and Rrethanat kanë qenë të vështira, po janë gjetë mirë. the circumstances were different and very hard, but
we found solutions. Tash kujton e Dua Lipën, Rita Orën për shembull, pastaj sportistat e shumë që kanë shkuar dhe kanë ikë familjet e tyre prej dhunës, prej Yes, torturës. we have the example, for example, Dua Lipa's family or Rita Ora's family. They went from the war, and they are very famous people, but they have impact in their own way, or even from sport part, like we have my Linda, for example, Yeah, my Linda dhe krejt ekipa e saj. and the whole of her team. Andaj është diçka që kurkush se ka prit. And that is something that nobody could expect. Like to be- Llogaritën e shumë vende që përpiqen për medalje të arta dhe si arrin edhe me dekada. Yeah, there are so many countries who fight for golden medal, but my Linda from Kosovo that nobody knew, she has a one. Dhe për më njerë merret. Yeah, and it's very important. Andaj unë nuk do të shtoja diçka më shumë, por do të them se mund të jenë një pjesë e rëndësishme e mbështetjes edhe për Kosovën, edhe për paqen paralelisht. So I will conclude with they can be really an investment for Kosovo also, but not only for Kosovo, but for the whole peace in the world. And Fjalët e mira janë të dëbuese, janë ofruese. good words are always welcoming. They're not harmful. Ka edhe gjëra që si duam as ne. There are other things that we don't want also. Janë pjesë e sindromeve rajonale dhe për te kësaj. Yeah, they are part of our regional also Kosovo here, Por do të shpejtojmë të nxam kohën e humbur. but we want to gain the time and do so many things, Kemi punë. not to lose time. We have a lot of work. Unë kam qenë president, tash pushoj dhe shoh tjerë si po bëjnë. I was a president, so now I'm standing and watching other people. How are they doing? Ndihem krenar se jam në shkuesi i parë i aktit pavarësisë. I am very proud that I am one of the first writers of independence. You know the letter that we wrote? Yes. Declaration. Declaration of the. It is here. Wow. Yeah, Independence Day. Kjo njerë bot. Njerë ndodh. Yeah, this happens only once for a country. So this is a very important part for Kosovo. Andaj çfarë do të keni diçka të pyesni për kurreshtin tuaj. So if you have something to ask for your curiosity, then you are free to ask it for the president. Okay, Yeah, good. Daniel? What was your biggest challenge as president? Ka pas shumë. He had a lot. E para ka qenë procesi i bisedave. But it was the dialogue part between Kosovo and Lidhet nga njerë sikur me legjendat tona që kem pas, mbasi mund të kenë edhe popull tjerë të njëjtat legjenda. it's always connected with the old histories of other countries also, so it has a connection also in this. Për shembull punonim gjithë ditën natën rrnoj. So we used to work the whole day and nighttime. And to build something, and it destroyed Destroyed in the morning, so it means like whole investment throughout the day and the nighttime maybe was destroyed. Pse? Sepse u binte në mend që bën ndryshe dhe bën presione vazhdimisht. So because they remember something and then they destroyed, like, oh no, it needs to get changed. Kjo ka qenë pjesa tabloja e parë që ta përfundojmë atë proces dhe ka përfunduar marrë. So it was the first tabloid on how to conclude this process on the very best way, and they had success in it. E veçantë është çështja e njohjeve të Republikës. The main particular part is the known, like other countries recognizing Recognition. Kosovo as a young country. Që ka vende që janë edhe në lehthitje, There are other countries that are in error. so there are other countries who didn't recognize the Është Kosovo. merrni për shembull ta zëm procesin e përgjigjes gjykatës ndërkombëtare për Kosovën se ka pas drejta shpall pavarësi. So you can imagine like the Supreme Court, like they had the International right. Court of Justice. Justice. So they had the right to conclude Serbia Kosovo. kërkon prej tyre që të thotë se a ka pas drejt Kosova e ka dhunuar drejt ndërkombëtare, ata thonë nuk e ka dhunuar dhe këta vazhdojnë prapë me e dhunu. So Serbia is concluding that maybe Kosovo has violated They the right. they ask it to the United Nations or something to have the decision of International Court of Justice, and they get the response no, No, but they continue. they're still continuing pressuring the Kështu që United është një Nations. diçka që shkakton dilema të mëdha, trazime të mëdha te shumë popull. So it's something that really makes other countries like doubting, otherwise they should accept Kosovo or not. So Po because of the pressure of me Serbia. gjitha
po ashtu është sfidë dhe e rëndë dhe peshë e rëndë është mungesa e njerëzve të Kosovës që s'u dihet fati ande. Well, so also it's a heavy burden part of Kosovo missing, like Kosovo has a lot of persons who are missing from the war, so we still don't know where are their bodies and Jo we sigurisht cannot keni find them. kaluar ka ata qelçat dhe ato shkrimet në katin e parë. And so you've seen also the writings and pictures like on the first floor. E vitet nga një qelç gjithmonë të hapët, ajo portë dhe dihet fati secilit. Yeah, so we just need a key to open the gate in order for us to know where are these people. To find them. Prandaj dozohet dorëzimi i tyre, ata e dinë shumë mirë se ku janë. So Serbia knows very well where are these bodies. We just need to know where are them and they should tell. Dozohet për të mos pas efekte ndërkombëtare. So we will not have this kind of level international effect. Para do kohë jam duke shkruar diçka, kam pas rastin ta zëm në shtator 2010 nanat nga Gjakova kanë dashur të vdesin në një krem që ka qenë shumë ditëshe. We had an example of vendos, case, ajo yes, dash. a case where some mothers from Jakova is another city of Kosovo. They went in fasting period time, so they wanted to fight in other way, like throughout without eating, in order for Serbia to bring their children's bodies here. And Mr. Por mola e tyne mas jatash po vinte ne është fjala për viktimat, po shkojmë ne te ta. So mother's goal was, since Serbia is not bringing the victims in Kosovo, we want to die through fasting. So in order hunger us strike. It was a yeah. hunger strike. Dhe shpirtat edhe shpirtat tonë bashkohen. So our souls can be united. Since physically we cannot be united. It's very hard and it's very painful. Po janë tablo tjera, por për ne është me rëndësi që vërtet ajo kaptin mos harrohet kurrë, siç ka thënë presidenti Clinton, por të ndërtohet e ardhmen. Yeah, so for us, even though it's very hard and it's very painful, we should never forget that part and that chapter of our war in Kosovo, but also we should rebuild Kosovo. Nuk ka familje rrallë ndonjë familje që nuk ka përjetuar. Të vazhdueshme. Yeah, you cannot find a single family in Kosovo that didn't experience war. Jo vetëm luftën e fundit. Not only the last war, but Taza also. unë nuk kam njoh babën tim që ka qenë në burg deri në moshën dikon 5-6 vjeçar. Oh, so he didn't even meet his father because he was in the prison until Didn't the know age. his father. Yeah, he didn't know until the age of Poison. 5 or 6. Dhe janë tjerë. And there are so many people with the same Ato janë situation. shtrezuara në psikat e njerëzve qytetarë. They are always these experience are on their people's psychological Por part. unë So, çmoj kurajën e njerëzve të ecet përpara. so I really appreciate when people have courage to walk forward and Yeah. and invest a lot. Okay. So you've obviously overcome some incredible experiences. What advice would you give for young people today who are struggling? What good tips do you have for overcoming difficulties? Ja. Po të mos mendohet asnjëherë se duhet të ketë luftë e para. To never think that there should be war in order to gain something. Mendohet për zhvillimin, për progresin, për To think for the dashurinë mes development njerëzve. Congress, love between Unë e di që people. s'është gjithçka ideale, por I know that not everything is ideal, but mirë po jeta të sjell në sfida të reja, por të progresit. life brings you through challenge in order to develop, to reprogress yourself. Më mirë është të investosh në një universitet të ri, në një ambulancë, në një spital të ri, se sa në raketë. Yeah, it's better to invest in a new hospital, maybe new ambulance or something, rather than a war tools or rackets or this kind of stuff. Your advice for us as youth and students for peace, how can we contribute in this crucial time here on the Balkans, but also in Europe? And yeah, especially because I feel Kosovo is the youngest nation in Europe. It's also a very young population, and I Yeah. think many of the solutions or the experiences of here are actually very, very valuable to Ukraine, but all other countries of Europe, because we want to bring about transformation in our societies, right? And you went through such a process. Sure. Unë do të them 2-3 tablo. I will say 2 or 3 categories. Yeah. Pa u hidhruar në shtetet që kanë pas mungesë reagimi për luftën në Kosovë. Paul, he Pa u hidhruar në vendet që kanë pas mungesë reagimi për luftën në Kosovë. So the first tableau is not to be angry with those countries who didn't
have support or made a role in Kosovo independence. Ne kemi pas dikun periudha është e gjatë prej herët një shekulli, po marrëm vetëm dekadën e fundit para luftës. The period of time is very long, but we are only specifying the last decade. Presidenti Rugova që ka qenë një pacifist, absolutisht në filozofi e tij, ka thirrë në vazhdimsi për ndërhyrje ndërkombëtare që të ndërprehet aspirata e Serbisë për shkatrimin e Kosovës. So he always encouraged other countries and like call them to step down for to help us, to stop the violence, etc. Fatkeqësisht deri sikur gati puna e pemës e frytit deri gati në pikë rrethonat e domosdoshme nuk ka pasur intervenim. So it's same as the tree until the fruit is on the right place where you can eat it. Here also the situation was until war happened, nobody helped us and nobody could do something for Kosovo. Besoni se në ish Jugosllavi 2/3 të burgosur me politikën janë shqiptarë. Shikon në krejt nivelin e shtetit. So in the ex-Yugoslavia, 2/3 of the prisoners they were Albanians. Political prisoners. Political. Kanë qenë shqiptarë. Edhe nobody ka vritur. Nobody did something for Por ne kthesa e madhe ka qenë reagimi i presidentit Bush plakut në shnellat e 92-sh. So the main part for Kosovo was the reaction of Mr. President George Bush. Senior on the times of Christmas 1992. Dhe prej aty pastaj ka filluar lëvizja. So from that point, after President Bush reaction, things started and countries started. Lufta e dytë botërore s'ka qenë larg dhe humbjet e mëdha që kanë pas popujt. The second war is not very far away and the loss that we had. Dhe tash e shihni se sa është pasojat e saj të ndihshme që kanë qenë në miliona njerëz. So you can see now the consequences that we have after the war, like in millions of people. Prandaj të rit, pavarësisht prej gavin, janë elementi ma si do ta quaj energjik që mund të ndihmojë shumë në krijimin e ambientit paqes gjithkund. So young people, regardless of their background and everything, they are the key point of being an energy and investing for something. Qoftë në procese studimesh, Even in the study part, qoftë në procese të garave sportive, even though in like championship, sports competition. Por edhe në këtë tipin e konferencave të rëndësishme që or even in like a very important conference internationally that can be. Prandaj nuk ka asgjë që s'mbrihet. So there's nothing that you cannot achieve. Unë kam pas takime të aza me Yushchenkon edhe Timoshenkon. I had meeting with Yushchenko and Timoshenko. Dhe kur kom fol për Kosovën, ato s'kan besuar shumë. So when I talked about Kosovo, they didn't really believe me that much. Ne kemi një shprehje që thotë te popujt tjerë kur Arusha kërcen në borën e fshut, ke parasysh se vjen edhe në portonin. So we have a saying here in Kosovo, when the bear dances on the neighbor's place, imagine they will come to your house also. Nëse s'ndërmerret mas me largu. So if you don't take action to stop it. Andaj është e rëndësishme shumë thjesht bashkëpunimi I njerëzve, bashkëpunimi I vendeve dhe bashkëpunimi I trive, tash Evropa na e mundson këtë punë. Yeah, so it's very important the collaboration not only between countries but also young people between themselves and with other countries also. Ka tema të pafundme. So we have millions of topics that we can discuss. Për shembull në Kosovë këta serbë që refuzojnë të integrohen, një kohë kanë pas një fazë shumë interesante. So we have this situation here, for example, with Serbian people who live here but they don't want to integrate in our system here. Shkaku është se Serbia u krijon iluzione dhe mendojnë se Rusia do të marrë me intervenim. The main point is like Serbia really influenced them not to integrate. Shembull ka qenë ekipa e Bambit në basket. So it was the team of Bambi in the basket. E inkorporuar në Ligën e Kosovës, kanë një It is incorporated in the League of Kosovo. Ata të rijen për ndjek pastaj prej aty në bandave që. So even though they were investing here, they were persecuted by the teams there.
Dhe çdo kush që mënon për të mirë, prapë është nën atë presion të madh. So everybody who thinks like for the goodness part, it's always persecuted. Segment shumë i veçantë është liderët e kulteve religjioze, e këtyre kulteve. So a very key point is the leaders of the cult religions. Të jenë njerëz që promovojnë idenë e paqes. So there should be people who promote the ideal of peace. Fatkeqësisht këtu ka ndodhur diçka tjetër që mos ndodh gjetju. Unfortunately, here's happened the opposite. Patriarku I kishës sërbe vetëm paqja e ndan jo vetëm paqja, vetëm shpatja e ndan drejtsinë, shiko. So the patriarch of Serbian church here, for example, his saying was that only the sword can give solution to Ai është thirrje për luftë. So that is Only the calling, sword, okay. yeah, that is calling for war. It's not calling for Sa më peace. pak luftë, më mirë shpaq. So less war that we have, of course, is good for the peace. Se njeriu kur ndërtohet nga rinia, nuk ndërtohet vetëm kur ti bash. We create or we form our personality at the young stage. Në studimet e mëmashme mbase mund të më demantoni, thuhet se deri në 6 vjet ndërtohet personaliteti. Maybe you can say something the opposite, but in the studies, it says like you form your personality from until the age of 6. Atëherë vjen konturat themelore. That during that time is the key point where you invest for your own character. Dhe themni popullore për ta mbyllur. And we can say maybe Thuhet saying se nuk ka prind keq. Thuhet. we can say that there's no bad parents. Por ka prind keq. But there are bad parents Nëse si edukon si duhet fëmijët e vet. if you don't educate your children well. Nëse nuk e nal prej të këqija që If you don't stop from the bad things happening to them. Dhe nëse nuk e bën, ai bëhet njeri keq. And if you don't do this, then you become a bad parent. Rezultatet janë negative. The results are always negative.